Mes dita e ka dhënë fund fluksit të votuesve në Selim Blu të qytetit bregdetar që janë bërë pjesë e procesit zgjedhor për kreun e Partisë Demokratike. Numri i tyre është reduktuar ndjeshëm. Ndërkohë, kanë ardhur edhe reagimet e para nga kandidatët. Konkretisht, sipas kandidatit Agron Sheaj, në dy qendrat e votimit që po funksionojnë në Durrës, po operohet me dy lista. Duke hedhur poshtë këto pretendime, kryetari i Degës, Ferdinand Xhaferaj, sqaron si qëndron në vërtetë. Unë do të thoja fillimisht që jo vetëm dita sot, dita e votimit, për gjithë procesi, gara që e zhvilluar, ka qenë një proces model, një standard europian demokracie, e kemi parë të gjithë, është vlerë për Partinë Demokratike, por është vlerë dhe për gjithë shoqërinë shqiptare, edhe dita sot me ka qenë model. E pashëm prononcimin e kolegut, zotit Sheaj, i pyet atë dy vëzhgusit e kandidatët që janë këtu dhe kanë ndjekur procesin që nga ora 8, pretendimi nuk qëndron. Që do të thotë janë dy lista, vërtet se janë dy lista, sepse njëra lista është që ka ardhur nga Tirana dhe lista tjetër ka të bëjë me në bazë të udhëzimeve që kanë ardhur nga Komisioni Qendror në Tiranë, është lista atyre antarëve që votojnë me kartë. Pra çdo kush që ka një kartë antarësie ka të drejtë votojë. Dhe për këtë emrat e këtyre futin në listë shtesë. Kjo është e vërteta. Pra është lista me 2900 antarë, 2900 antarë që vijnë nga Tirana, por njëkohësisht në këtë listë mund mos të jenë antarë që janë antarë të Partisë Demokratike. Në këto 5-6 vitet e fundit ndoshta nuk kanë qenë aktiv, ka kartën antarësisë, komisioni shef kartën antarësisë dhe mban numrin e kartës, fotokopion dhe kartën, fotokopiohet dhe karta, edhe karta qëndron këtu bile. Është padiskutueshme që është numër jo i rëndësishëm. Unë deri tani jam munduar ta pyes komisionin sa kanë votuar, nuk kam pasur mundësinë sepse sigurisht ju e keni parë, kam parë që keni ndjekur procesin që nga ora 8 ku ka qenë fluks dhe radhë gjatë gjithkohës. Pra komisioni ka qenë tërsisht i integruar për mbarvajtjen e procesit, nuk ka pasur kohë të lirë të kthej përgjigje të tilla. Pra, u bë prej 4 orës që nuk ka pushuar një minutë votimi. Edhe vëzhguesi i kandidatit Sheaj, Alban Zhiti, ka thënë se nuk po operohet me dy lista, ndërsa mund të ketë pasur gabime gjatë procesit të votimit që mbeten për të verifikuar në vijimësi. Listat që posedon komisioni i PD-s, faktikisht janë lista që disa prej antarëve që kanë punuar gjatë fushatës zgjedhore edhe më para me protesta nuk e kanë patur emrin, por ata kanë aplikuar për antarësinë PD dhe gjithashtu janë antar, kanë kartë antarësie. Sipas rregullores, këto persona që nuk e kanë emrin listë, por janë antar të Partisë Demokratike dhe kanë marrë pjesë nëpër komisione ose kanë kartën dhe nuk kanë emrin, janë lejuar të votojnë në një listë që shkruhet emri mbi emri, numri i telefonit dhe ID-ja e kartës identitetit. Më mrapa ato mund verifikohen që se ka pas mos rakordim me emrash, shumë me thjesht për tu. Pra procesi po ecë normalisht? Procesi dhe i tani ka ecë normalisht pa probleme. Tani njerëz jemi, gabime mund të ketë gabime sporadike, po jo që mund ndikojnë në mbarvajtjen e procesit. Unë kam që komision nga mëngjesi dhe tani nuk e di se qa pretendimesh janë, unë ditë them atë që shofë këtu.